Çdo fëmijë lind musliman, siç na tregon Muhamedi alayhi salam. Por më pas, prindrit janë ata që ja japin orientimin se çfarë feje të zgjedh. Gjithsesi, mundësia është e hapur për çdo njërin që të bëhet musliman. Dhe me islamin, pra duke qenë musliman, fiton xhenetin e Allahut lartësuar në botën tjetër.